Dikur ka qenë një atlet kampion, duke koleksionuar plot 15 tituj kampion kombëtar në sportin e hedhjes së shtizës. Sot është përsëri një kampion, por në një tjetër sektor, atë të peshkimit. Quhet Nevruz Sheshi dhe prej 33 vjetësh që kur braktisi sportin e siguron jetesën vetëm fal gjuetis në det. A i merët me peshkim dhe krejti vetëm fal aftësive të ralla fizike për moshën e ti, del për gjueti me këtë sanal me gjatësi prej 5 deri në 6 metrash. Është një mjet i sigurt lundrimi i blerë në Itali, në bordin e të cilit ish kampioni hedhjes së shtizës, tashmë po mbledh peshkun e rënë rrjeta. Me këtë lançën në çfarë thellësie gjuani? Ne e kemi të gjithë të lançët që shikon ti këtu që janë me motor të vogël, edhe 6 metra, 5 metra, 7 metra e kanë 3000 licencën për me gjujt. Por ne nga zori gjujmë edhe më larg. Sot është dita e parë e gjuetisë për vitin 2015? Po, dita e parë. Sepse si që shef është kohë e keqe, edhe barket e mëdhenja s'po dalin gjueti. Por ne dalim se gjujmë këtu afër. Se në thellësi ka shumë detë edhe nuk gjujmë dot. As ne as barket e mëdhenja. A ka nisur vitit 2015 me prodhim? Ky është i prodhim jo i mirë fillt, por këto rrjeta që kam unë këto sy vogël kapin këtë peshë të vogël spalsa. Ja, atje ishte një rrjet tjetër me sy më të madh që pretendoshe me kap peshë të madh, as i kokër. Nga kohë e keqë është largu. Këto rrinë të afër, kështu që nuk kemi kënaq me këtë prodhim. Me gjithë dhe bizezat janë ndër peshët më të shishëm, apo jo? Jenë, po jenë të vogla. Jenë të shishëm, po jenë të vogla. Mesatarisht, sa keni fituar sot? Në qofë se fitojmë 10.000 lek, edhe 12.000 lek. Kështu që 2-3.000 lek nafta, mundimi që duhen 5 orë me i pastru këto. Nuk ja vlen. Por ne vim punë dhe jemi detyruar të punojmë. Me gjitha dhe janari është edhe muaj kur afrohet levreku, dentale dhe më pas sepja në marë, sa po jo? Mire këti, por levreku nëse kemi pa fare si vjetë. Duhet të kishte arë levreku. Po e këto e në kushtet. Nërsa sepja, në qofë se manë kohë e mirë në kohën kura jo, të në tonë me ardhë me lëshu vezet brigjeve, vjen, në qofë se nuk manë kohën, nuk vjen fare. Po shkojnë drejtë shtërimit rezervat tona pëshkuese? Gjithmonë, sepse gjueti e pa kriter. E që e anijeve të mytërë në detë, ka ndiku negativisht për arsye se peshku me kohë të keqe, strehoa, si strehoa me në përshvija atje. Dhe kur hap kohë, del edhe u shqedh, ka ndiku shumë. A i thot se peshkimi është një sektor i cili po shkon drejt një degradimit të pandalshëm, ndaj në këtë kuadër, vetëm një ndërhyrje e fortë e shtetit mund të shpëtoj atë. Rezervat peshkuese të cilat po shkojnë drejt shterjes, janë një tjetër problem i cili e ka të kurur në minimum fitimin nga ky aktivitet. Aktualisht peshkimi ndodhët një situatë të rëndë, në krahasim me peshkimin e dikurshëm të sistemit tjetër. Për arsye, e para është nafta, e dyta është mos përfillja e peshkimit nga autoritetet që mulojnë këtë sektor, sepse ato kanë ndërmen gjithmonë të bëjnë biznes për vete, jo për ne. Jo më larkë se të shikur erë dhe kryeministri këtu për të inauguru ose për të na quë ne ke port i ri, a i port nuk është bërë për ne. Për të ndërtu i port, duhet pyetën specialistët e peshkimit dhe jo ato që i meren me biznes në ministri. Ne mendojmë se peshkimi përshkon gjithmonë drejt varfrimit, që ofë se shteti nuk vend dorë ashtu si shduhet. Kjo është e gjitha. Sa barka ka ndalë sot për gjueti? Po, barka koqësh nuk i di, mund pysnë e të se është me barket e koqëp. Nuk ka ndalë sepse është kohë i keqë. Qëfar keni përstuar? Asë gjotë tjetër. Qoftë dhe vazhdojmë shumë, ne falimentojmë. Qoftë për portin e barkave të mëdhenja, qoftë për ne që punojmë këtu brigje. Është dalja e parë në gjueti për vitin 2015 dhe rrjeta është plot me bizzeza dhe pak barbun, të cila duke qenë të vegjil nuk ka ndonjë çmim të lartë në treg. Është një sakrificë e madhe të gjuash në det në këto kushte të motit acartë, por investimi në rinin e ti të hershme duke u marrë me sport, e ka bërë atë të aftë të përballoj çdo sfidë mes dallgëve.